Motër, mirë se gjetme. Mirë se jetë, prapë. 22 vite më parë preku tokën shqiptare me misionin për të ndihmuar refugjatët e Kosovës që iknin luftës për të gjetur strehim në tokën mëm. Prej asaj dite, murgesha gjermane Kristina Fajerber nuk e la Shqipërinë, por misionin e saj e përqëndroi në Shkodër. Me mantelin fetar si murgeshe kishës katolike, u qëndron pranë fëmijëve dhe njerëzve në nevojë. Na kemi rritë tash me bashkë, edhe unë kam tash fëmijët në këtë qendë ditore, prind e tyne kanë e kenë në grupë të mija e para. Në qëndrën e tyre në Doblaç, janë mbi 80 fëmijë të zonës që marrin edukimin parashkollor, ndërsa personat e sëmurë që trajtohen në vit e kalojnë numrin 3000. Motër Fajerber na tregon se nuk arrin më të përballojë më shumë njerëz, ndonse nevojat janë të mëdha. 80 deri 84 më shumë na nuk mund ta marrim. Ka parë se jaket që vendi ynë përjetoi në këto dy dekada dhe ndjen keqardhje që rinia zgjedh ikjen si alternativë. Thot se me potencialet që ka Shqipëria, çdo gjë mund të arrihet, por duhet vullnet, dëshirë dhe dashuri për këtë tokë. Këtë vend ka shumë potencial. Edhe njerëzit kanë shumë potencial. Edhe jeta, fleson jeta juaj. Këdo në këtë vend, nuk është i lehtë.